أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falënderimet dhe lavdrimet janë vetëm për Allahin xhallashanehu, ata falenderojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë me zemër dhe me gojë se nuk ka Zot tjetër përveç Allahit xhallashanehu të vetëm dhe të pashok, sikur dëshmojmë që Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i Allahit xhallashanehu për mbar njerëzimin. Të nderuar besimtar, ju përshëndesim me Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Temën e sodit për të cilën do të bëjmë fjalë është tema e sabrit apo e durimit, që është prej virtyteve më të larta të Islamit. Mirë, po para se të hyjmë në temë, do ta bëjmë një shtjellim për virtytet e Islamit, sepse shumica e muslimanëve po bëjnë ndamje në mes të adhurimeve edhe në mes të virtyteve të moraleve të Islamit. Prandaj, qëllimi ynë i trajtimit të kësaj teme është që ne t'i përvetësojmë edhe t'i bëjmë pjesë tjetës tonë e virtytet e Islamit. Po në qoftë se ne nuk do t'i bëjmë këto pjesë të jetës tonë, do të mbetemi të pa ndryshuar ne. Disa mund të thojnë se është e vështirë të ndërtosh një xhami, apo është e vështirë të ndërtosh një shtëpi, apo një fabrikë. Unë them se më vështirë është të ndërtosh një njeri i cili ka morale të larta të fesë islame. Pastaj ky njeri me këto virtyte të larta do të jetë ai njeri që do të ndërton xhamin, që do të ndërton shtëpinë, që do të ndërton rrugët edhe gjitha të gjanat të tjera të dobishme. Se edhe vetë pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam thot në një hadith, jam dërguar për përsosjen e virtyteve të Islamit. Edhe Allahu xhallashanehu në Kur'anin famlar thot, edhe ne ty të kemi dërguar Muhammed alayhi salatu wassalam si mshir për mbar njerëzimin. Pra, ta paremendojmë në një shoqni ku ka mosbesim, ku ka gënjeshtra, ku ka urrëtie. A mund të themi se kjo shoqni jeton një jetë të lumtur dhe një jetë të pastër? Ose në një familje, ku anëtarët e familjes nuk i besojnë njëri tjetrit, ku anëtarët e familjes nuk e duan njëri tjetrin, atëherë, çfarë mund të themi ne se kjo familje jeton një jetë të lumtur apo jetë të pastër se si duhet dhe si na porosit Allahu xhallashanehu neve? Prandaj qëllimi ynë është që ne mos ta bëjmë ndamjen e adhurimeve edhe ndamjen e moraleve të virtyteve të fesë islame. Se Allahu xhallashanehu na porosit në Kur'anin famlar dhe thot, fale namazin, se me të vërtet namazi ju ndalon nga gjanat e shumtuta dhe nga gjanat e imituta. Për shembull, një njeri i cili fal namaz, edhe namazi i tij nuk ndikon zemrën e tij, pra sjelljet jashtë xhamisë, tregohet këtë një njeri tjetër, pra nuk ka as pak virtyte të fesë islame. Ose, për shembull, pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam thot për agjerimin, nëse ndonjëri prej jush vendosen të agjeroj, të mos flas thot fjalë të cilat nuk i kanë hije atij, fjalë të këqija. As mos punoj vepra të këqija. Po nëse dikush edhe i drejtohet atij, ky le të thot se unë jam agjerues. Pra, dita jote kur ti agjeron, kur ti je në ibadet, është dita e sjelljeve edhe e virtyteve tua. Se sa të rëndësishme janë virtytet e Islamit, na tregon edhe pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam, kur thot kanë ardhur një grup të pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe pi tregojnë pejgamberit alayhi salatu wassalam për një grua që po agjenon, po fal namaz, po jep zeqat, mirë po me gojen e vet, pra me fjalët e vet, pi ofendon njerëzit tjerë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, vendi i saj është në xhehenem. Pastaj i kanë treguar për një tjetër pejgamberit alayhi salatu wassalam, që i ka kryer obligimet e rregullta, e ka agjenuar muajin e Ramazanit, mirë po ka qenë shumë e kujdesshme në sjelljet e saj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, vendi i saj është në xhenet. Pra, sjellja jonë
virtytet tona, të moralit tona na bën neve që të na përcaktojnë të ardhmen tona, që mos ta bëjmë në ndamjen e ibadeteve, ndamjen e adhurimeve, edhe ndamjen e moraleve, virtyteve për cilat na ka porosit Allahu xhalla shanehu neve. I ka pyet pejgamberi alayhi salatu wasalam shokët e vet, i ka thënë: "A dini se kush është muflis? Kush është i falimentuar?" Shokët i kanë thënë: "Ja Resulallah, muflis është ai njeri që nuk e ka asnjë dirhem, asnjë dinar. Pra nuk ka pasuni." Pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë: "Jo. Thot muflis i falimentuar është ai njeri që ditën e kiametit ka me dal para Allahi xhalla shanehu me agjerim, ka me dal me namaz, ka me dal me punë të mira, me zeqat, mirë po me gojen e vet pra i ka prish veprat e veta të mira të cilat i kanë ndërtuar në këtë botë. Pra, edhe morali i sabrit, morali i durimit është nga moralet më të rëndësishme të fesë islame. Sepse shumë njerëzve, kur ju thohet bëni sabër, bëni durim, më shumë e konsiderojnë teorike se sa praktike. Mirë po morali i sabrit nuk është vetëm se të njeriu. Po mbi moralin e sabrit Allahu xhalla shanehu e ka krijuar edhe qiellin dhe tokën. Allahu xhalla shanehu e dim ne që për një periudhë prej 6 ditë e ka krijuar qiellin dhe tokën. A nuk ka mund Allahu xhalla shanehu ti thot kun feyekun, bëhu edhe ajo të bëhet me njëherë. Mirë po Allahu xhalla shanehu me durimin e tij, me sabrin e tij dhe me precizitetin e tij që ka, Allahu xhalla shanehu e ka krijuar pra për një periudhë kohore prej 6 ditësh. Pastaj e shohim lindjen e diellit, se si lind dielli edhe gradualisht si perëndon. Pra gjitha gjonat të cilat janë gjithësi veprojnë me kompetencën e Allahu xhalla shanehu, me sabër edhe me durim. Me këta pra Allahu xhalla shanehu na mëson neve se çdo gjë që e ka krijuar, pra vepron me sabrin e Allahu xhalla shanehu. Përsosja e fesë islame dhe e besimit apo dobësimi i tyre lidhen me sabrin. E goja apo nefsi i njeriu është që e orienton njeriu të punojë vepra të mira apo vepra të këqija. Dietarët kanë thënë se freri i tyre është sabri. Pra nëse njeriu e le frerin e tij të lirë, atëherë do të punoj punë të këqija. Po nëse e ka frerin e tij, pra me sabër punon, atëherë pra pa dyshim se do të jetë prej atyre njerëzve të shpëtuar para Allahi xhalla shanehu. Allahi xhalla shanehu moralin e sabrit e përmendën mbi 90 herë në Kur'anin famlar, që nuk e bën me virtyte tjera apo me morale tjera. Allahi xhalla shanehu në Kur'anin famlar thot: "O ju të cilët keni besuar, kërkoni thot ndihmë të Allahi xhalla shanehu me durim edhe me sabër, me namaz dhe me sabër, se me të vërtet Allahi xhalla shanehu është me durimtarët." Pra, Allahi xhalla shanehu është me durimtarët. Pastaj në një ajet tjetër thot: "Ne juve do t'ju sprovojmë me uri, me frikë, me humbje të pasunisë, me humbje të ndonjë antarit të familjes suj, mirë po ti jep ju thot myshde durimtarve, jep ju myshde atyre njerëzve cilët janë të durueshëm." Thonë komentuesit e këtij ajeti se të mira se shpërblimet e Allahit xhalla shanehu do të derdhen prej qiellit sikurse kanë duruar këta në këtë botë. Pra, Allahu xhalla shanehu me sabrin që na porositën neve na shpërblen pa mas. Pra, këtu është qëllimi kryesor për durimin që e bëjmë ne. Po ashtu Allahu xhalla shanehu thot: "Kush bën sabër, kush bën durim, edhe kush fal, s'ka dyshim se ky është virtyti, cilësia më e madhe që mundon me pas një besimtar." Gjërat të cilat nuk i do Allahu xhalla shanehu, edhe që i urrejnë më së shumti, është mosdurimi edhe vendosmëria e dobët. Allahu xhalla shanehu na përshkruan neve këtë në Kur'anin famlar ku thot: "Naja e patëm urdhëruar Ademin alayhi salatu wassalam, që mos t'i afrohet pemës, mirë po tek ai nuk kemi gjetë vendosmëri." Pra, Allahu xhalla shanehu na porositën që ne t'jemi të vendosët, që ne t'jemi të matët, që ne t'jemi me durim, para se me fol, kemi sabrin parasysh edhe shpërblimin e Allahi xhalla shanehu për këta. Pra, Allahi xhalla shanehu thot:
të jesh i durueshëm, përfundim i lavdishëm është për të devotshmit. Pra kjo është ajo gjëna me rëndësi për cilën edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur e ka përkufizuar sabrin, durimin, ka thënë durimi është dritë. Po pse e ka quajtur pejgamberi alayhi salatu wassalam sabrin si dritë? Pse? Me gjitha fatkeqësitë që i ndodhin një besimtari, me gjitha fatkeqësitë që i ndodhin një njeriu, ai i sheh vetëm tërë jetën e vet. Mirë po kur duron, kur bën sabër, e sheh dritën e Allahit xhalla shanehu, edhe e sheh shpërblimin e Allahit xhalla shanehu për ata të cilën ka duruar. Edhe nga cilësitë e Allahit xhalla shanehu, prej sifateve të Allahit xhalla shanehu, është es-sabur, që do të thotë duruesi. Pra Allahu xhalla shanehu është gjithmonë në gjendje sabri. Allahu xhalla shanehu është gjithmonë në gjendje durimi. Megjithse durimi, sabri i Allahit xhalla shanehu nuk krahasohet me sabrin e krijesave. Thot pejgamberi ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam, nuk kam pa më të durueshëm se Allahu xhalla shanehu. I shoqërojnë Allahu xhalla shanehu shok, prap Allahu xhalla shanehu ju jep prej mirësive të tij. Dhe thot, nuk ka ditë që deti të mos i kërkoj Allahu xhalla shanehu leje që t'i përbëj njerëzit. Dhe ti thot, ja Allah, ti ju jep atyre prej mirësive të tua, ata prapë adhurojnë tjetër ka. Nuk ka ditë që malet t'i drejtohen Allahu xhalla shanehu, që t'ja flejoj Allahu xhalla shanehu që t'i përmbytin njerëzit. Dhe i thojnë, ja Allah, ti ju jep prej mirësive të tua, këta prapë adhurojnë tjetër ka. Dhe nuk ka ditë që toka i lutet Allahu xhalla shanehu që t'i përmbys njerëzit. Mirë po Allahu xhalla shanehu thot, lerini, sepse sikurse edhe ju t'i kishit krijuar, do t'i mëshironit edhe ju. Pra këtu shihet mëshira edhe durimi i Allahu xhalla shanehu. Mirë po Allahu xhalla shanehu çfarë kërkon prej nesh? Çfarë sabër kërkon Allahu xhalla shanehu prej nesh? Allahu xhalla shanehu kërkon prej nesh durim të mirë. Kërkon sabër të mirë, ashtu sikurse e ka shpreh edhe Jakubi alayhi salatu wassalam kur i ka humbë edhe djali i dytë i tij Benjamini. Kur ka thënë, halli im është sabër i mirë. Pse e ka quajtur sabër i mirë? Se durimi i mirë është kur nuk bashkohet me pakënaqësi. Do të thënë, ti je i lumtur edhe me ata që të ka godit ty, je i durueshëm, edhe për këtë fiton shpërblimin e Allahit xhalla shanehu. Kemi edhe sabër ndaj fatkeqësive apo sabër ndaj provave të cilat neve mund të na godasin, sepse njeriu gjatë jetës së tij kalon në një situatë sprovash edhe fatkeqësish, smundjesh edhe humbjesh të njerëzve të dashurive të tij. Mirë po këtu shihet, sepse një ditë pejgamberit alayhi salatu wassalam, gratë e Medinës i kanë kërkuar që t'ja caktoj pejgamberi alayhi salatu wassalam një ditë që t'ju marrë mësim. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ja ka caktuar një ditë. Edhe në atë ditë ka qenë që e ka përmendur edhe hadithin pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, kur ndonjëherës prej jush i vdesin 3 fëmijë, thot do ta fiton xhenetin. Një grua ka pyet, ja Resulullah, po në qoftë se 2 fëmijë vdesin, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe 2 e fiton xhenetin. Sepse thot Allahu xhalla shanehu, kur e urdhron me lajken për me marr shpirtin e robit ti, fëmijës ti, thot, a ja morët shpirtin e robit tim? Po. A ja morët, thot, frytin e zemrës e ti? Me lajket e thonë po. Po çka bëri robi jem në ato momente? I thonë, ja Allah të falenderoj ty. Pejgamberi alayhi salatu wassalam thot Allahu xhalla shanehu, ndërtonja një shtëpi në xhenet edhe emërtone pra shtëpia e falënderimit. Pra, për shkak të durimit që kanë bërë me humbjen e një të afërmit të tyre, edhe falënderimit që kanë bërë ndaj Allahit xhalla shanehu, kanë fituar këtë shpërblim të Allahit xhalla shanehu. Pastaj për shembull kemi sabrin apo durimin i cili bëhet me rastin e smundjeve. Njeriu në këtë botë mund të ballafaqohet edhe me smundje të ndryshme, mirë po ka shpërblim të madh të Allahit xhalla shanehu nëse duron për këto. Tregohet nga ata Ibn Ebi Rebaha, thot,
Ibn Abbas më ka treguar një ditë, thot, më ka thënë, apo dëshiron ti ta shofish një prej banorëve të xhenetit në këtë botë? Tha, i thash po. Tha, apo e sheh çat gruan që atje të zezë? Shikoj, ajo është prej banorëve të xhenetit. Thot, ka ardhur një ditë te pejgamberi alayhi salatu wassalam, edhe i ka thënë, ja Resulallah, kam smundjen e epilepsisë. Edhe kur më kap smundja, thot, zhvishem edhe nuk e hetoj këta hiç. Pejgamberi alayhi dhe lutë Allahin xhaleshanehu që të më shëroj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot, unë i lutem Allahin xhaleshanehu të shëroj. Por në qofë se ti duron, në qofë se ti bon sabër, ti do shpërblesh, do të fitosh xhenetin të Allahi xhaleshanehu. Atër kjo i tha, lutë Allahin xhaleshanehu që të mos zhvishem e unë do të duroj për këta. Dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka lutë Allahin xhaleshanehu dhe kjo kështu e ka vazhduar jetën e saj, pra ka bërë durim për smundjen që e ka godit. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahi xhaleshanehu në një hadith kutsi thot, kë e sprovon Allahi xhaleshanehu, thot, me dy të shtrenjtit e tij, me synë të tij, do t'ja kompenzoj ata me xhenet. Pra këtu shifen sprovat cilat e godasin njeriu në këtë botë, pra për sabrin, për durimin që e bëjnë, nuk ka shpërblim tjetër përveç se xhenetit të Allahi xhaleshanehu. Pra edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur shkonte dhe kur e vizitonte ndonjë person i cili ishte i smur, thot qoftë pastrim prej gjunahesh. Pra Allahi xhaleshanehu, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, vetëm prej etheve të një nate që mund t'i ketë një besimtar, Allahi xhaleshanehu ja fshin pra gjunahet. Pastaj e kemi edhe sabrin, që është një sabër me të vërtet që duhet ta ketë parasysh çdo besimtar, e që bëhet ndaj të këqijave që mund të na vinë nga njerëzit. Për shembull, kemi njerëz të cilët në xhami sillen ndryshe. Mirë po kur dalin jashtë xhamisë, kret kthehen në njerëz të tjerë. Edhe mezi presin që ti ofendojnë njerëzit, që ti shajnë njerëzit, që ti përgojojnë njerëzit. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon në një hadith tjetër ku thot, kur të ringjallen besimtarët njerëzit ditën e kiametit, do të thirret prej Allahi xhaleshanehu, do të dëgjohet një za dhe do të thot Allahi xhaleshanehu, le të qohen njerëzit e mirësisë edhe le të hyjnë në xhenet. Ata të cilët do të qohen njerëzit e mirësisë për me hyrë në xhenet me lajket, do t'ju thonë çfarë mirësie ju keni bërë që ju sot po ju jepet kaq gratë Allahi xhaleshanehu për me hyrë në xhenet. Ata do t'ju thonë, ne kemi qenë në këtë botë njerëz të mirësisë. Kur na bohin neve pa drejtësi, ne i falnim njerëzit. Kur na ofendonin, kur na shanin, ne u tregoshim shumë të vëmendshëm edhe shumë të durueshëm. Pra kur u takoshim me ignorantët, u silleshim në mënyrë shumë të mençur me këta. Pra kjo ka qenë arsyeja pse Allahi xhaleshanehu i ka shti në kategorinë e njerëzve të mirë edhe të cilëve ju ka dhënë këtë lloj shpërblimi për shkak të sabrit të tyre që e kanë pas. Andaj mos befasohena që edhe në ditë Ramazanit mund të ofendohena, që edhe ditëve tjera. Mirë po, më i mirë është ai person, ai njeri, ai besimtar i cili e ka sabrin e tij. Pra këtu shihet shpërblimi i Allahi xhaleshanehu. Pastaj e kemi edhe sabrin e Ejubit alayhi salatu wassalam, që ka duruar gjatë smundjes së tij, Ejubi alayhi salatu wassalam. Edhe kur i ka thënë gruaja vetë Ejubit alayhi salatu wassalam, lutju Allahi xhaleshanehu që të shëroj, Ejubi alayhi salatu wassalam ka thënë, kam turp, kam marrë para Allahi xhaleshanehu sepse kam pas një jetë mirë, e ti lutem Allahi xhaleshanehu. Mirë po çka ka thënë Ejubi alayhi salatu wassalam, Rabbi inni masani durru wa anta arhamur rahimin. Nuk i ka thënë o Allah më shëro mu, o Allah ma jep këtë mirë mu. Ka thënë o Allah, mu më ka gjetë kjo smundje, mu më ka gjetë kjo bela, po ti je më i mëshirshëm i mëshirues. Pra këtu shifet sabri i pejgamberëve të Allahi xhaleshanehu, i njerëzve të sinqert, i njerëzve të drejtë dhe për fund porosish që këto virtyte të Islamit,
drejtësinë, bamirësinë, vendosmërinë, durimin të kemi pjesë të jetës tonë, kështu që para Allahi Gjellëshanehu të dalim faqebartë. Inshallah, Allahi Gjellëshanehu në udhëzon të gjithëve në rrugë të drejtë.